Përshëndetje të dashur teleshikues të televizionit të reja ku të takojmë sërish në edicionin informativ. Lajmi si zakonisht do të fillojmë me aktualitetet që kanë të bëjnë me rajonin tonë. Në mesireve do të keni mundësi që të përcjellni edhe informatën. Sektori jo qeveritar në Dibër vazhdo me projekte që kanë të bëjnë me mbrojtjen të mjedisit jetësor. Shoqata për zhvillim të qëndrueshëm këto ditë kishte një takim me të cilën prezantoi edhe platformën për këtë projekt për pastërtinë e qytetit tonë. Gjithashtu, në këto lajme do të keni mundësi të përcjellni edhe informatën në komunën Mavrovë-Rostush, respektivisht në Rostush, është emëruar shkolla nga emri Gjorgje Pulev në emrin Hajan Selmani. Këto dhe lajme të tjera do t'i përcjellni më njëherë në vazhdimsi. Sektori jo qeveritar në Dibër vazhdo me projekte që kanë të bëjnë me mbrojtjen e mjedisit jetësor. Shoqata për zhvillim të qëndrueshëm të komunitetit në Dibër promovoi për herë të parë platformën elektronike Dibra e Pastër, që realizohet në kuadër të projektit së bashku për një Dibër të pastër. Në promovimin në të cilën morën pjesë përfaqësues të shoqatave qytetare, bashkësive lokale si dhe të pushtetit vendor, koordinatori i projektit Shuip Marku theksoi se qëllimi kryesor i këtij projekti është të ketë një qytet më të pastër, me që ndotja e ambientit jetësor është prezent. Se Dibra njihet si qytet i bukur dhe i pastër, por përsëri lepër të dëshiruar. Duhet ta bëjmë dhe ta bëjmë edhe më të pastër, dhe për këtë mund të kontriboni edhe juve. Prandaj ju kemi ftuar që të na bashkangjiteni, që të gjithë së bashku ta bëjmë Dibrën më të bukur, më të pastër për të jetuar në sa më mirë. Dhe ne mendojmë se çdo njeri ka potencial që të veproj dhe të angazhohet për nevojat e veta, që për atë ne krijojmë mënyrat të përforcohen dhe të nxitin qytetarët që të mundet në mënyrë aktive të marrin pjesë në zhvillimin e shoqërisë në të cilën jetojnë. Dhe misioni im është të përmirësojmë cilësin e jetës në rajon, duke i bashkuar njerëzit dhe pushtetin vendor për të promovuar që të shmërimi jetësore, qeverisë jetëmisë në angazhimin e të rinjve përmes dialogut dhe aktivizmit lokal. Pra edhe qëllimi i projektit është gati si misioni, të shëndrojmë Dibrën në qytet të pastër të gjejmë të denjë për të shëndrojmë për jetë të shëndechme dhe fitësore. Tani, këtë veqëm e i tash, pra, aktivitetet kryesore, pra, është një kjo aplikacioni dhe si njësot do e promovojmë, pastaj, mendojmë që nëse ka nevoj, do të organizojmë edhe do një aksion vëri ku t'i nëzisim, nëse ndo një problem nuk zidit, do të organizojmë një aksion si partizanët që të nëzisim që të zgjidhet ai problem, pastaj do të organizojmë aksione vullnetare dhe ideja jonë është, do shojmë se është realizueshme, që të vendosim edhe live kamera në për vendet ku janë më të nxehta, që qytetarët të dinë se dikush do i shehë nëse ata futin detyrina, kemi kohën besoj që do të realizojmë edhe ato. Vullnetari i Korpusit të Paqes nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Flynn Pollard, i cili është i angazhuar te shoqata qytetare në Dibër, foli për pasojat e ndotjes nga mbeturinat. Ai veçmas ka thënë mënyrën e ndotjes dhe pasojat që ka bota nga ndotja. Kjo komunë e bukur siç është Dibra nuk guxon të ndotet, tha antari i Korpusit Amerikan. Në diskutimin më në theksua se pa tjetër duhet të rritet vetëdija e Dibranëve për të mbrojtur mjedisin jetësor. Dibra dhe rrethina e saj aktualisht ka një ndotje të madhe nga mbeturina që hudhen nga fshatrat në Lumira Dik dhe të cilat pastaj përfundojnë në liqenin e bukur të Dibrës. Pastaj u theksua edhe fakti se në qytet ka shumë deponit e egra dhe vendos që pas promovimit të platformës elektronike të realizojnë edhe disa aksione vullnetare në të cilën do të kyqen të gjithë banorët e Dibrës. Këta aksione, si që informuan të pranishmit, do të ketë një përkrahje të madhe edhe nga pushteti vendor, ndërmarrja komunale lokale standardi dhe nga të gjithë shoqata dhe shkollat. Përveç aksioneve ekologjike, u theksua nevoja edhe për vendosjen të kamerave publike në përqytet me qëllim që të evidentohen qytetarët të cilët janë dotës të mjedisit jetësor, duke hudhur mbeturina vend e pa vend.
të pranishme theksuan, se pa tjetër duhet një angazhim më i madh i inspektorve të cilët janë të angazhuar në sferën e ekologjisë. Në kuadër të këtij projekti, do të evidentohen të gjithë pikat e zeza ekologjike me qëllim që pikërisht në këto pikat të ndërmerren më shumë aktivitete. Përveç në qytet, aktivitete do të ketë edhe në fshatrat, të cilët kërkojnë një grumbullim të mbeturinave në kontinuitet, me që në fshatrat, ku mbeturinat nuk grumbullohen dhe dërgohen në deponinë e Dibrës, mbeturinat përfundojnë në ujrat e liçenit, e kështu është edhe situata në fshatrat Xhepishte Otisha. Me vendim të Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës së Republikës së Maqedonisë së Veriut, është ndërruar emri i shkollës 9-vjeçare. Drejtori kësaj shkolle, Adem Sulejmanovski, na informoi se ka arritur vendimin nga Ministria për Arsim, me të cilën në vend të emrit të deritanishëm të shkollës Gjorgj Apulovski, tani shkolla e mban emrin Hajan Selmani. Ndrimi i emrit erdhi në bazë të kërkesave të banorëve, arsimtarëve, si dhe pushtetit vendor të komunës Mavrovë-Rostush, pas vdekjes së hershme të Hajan Selmanit, një ndër personat më të njohur në sferën e IT teknologjisë të vendit tonë i lindur në Volibord. Në Dibër u promovua libri i autorit doktor shkencës Gjemail Çupi, Kultura Politike, Rast Studimi i Republikës së Maqedonisë së Veriut. Në promovimin që u mbajt në restorantin Uraniku, recenzenti profesor doktor Nazmi Maliqi theksoi se në këtë libër janë marrë në konsiderat botëkuptimet bashkëkohore për politikë dhe organizim politik, proceset demokratike e të tjerë. Ajo që le për shqiptje edhe metodat i ka përdorën, janë shumë fundamentale, japin kuptim volumtimit shqiptor dhe trajtimit porosiven që kanë bënë me komunikimin politik edhe tolerancen, njohjen e tjetrit, njohjen e kulturës, pa dhe krimi i një sistemi një aftësie për të kuptuar empatie në komunikim dhe për të kriju një edukim edhe ligjor, pa dhe edukim edhe të tjerë që kanë bënë me komunikimin politik, që neve shqiptarëve sidomos kemi nevoj shumë të madhe. Sepse nuk kemi majtë logari në komunikimin politik, shpesh herë, ndoshta i kemi të i kaluë edhe nga akteret politik edhe mënyrat e komunikimit, edhe pse në Maqedoni shqiptarët ku dhe që jetojnë pa dhe të tjerët, ne imi një hapsirë shumë e vogël edhe komunikimi human, komunikimi që e njerë tjetërin, i njerë dalimet mes njerëzve edhe ato dalime respektovan, atë i apin një kuptim shumë të mirë për dialogimin mes njerëzve, ta marë parasysh përkatësinë e tyre nacionale dhe fetare të kanë. Ki publikim vjen në një kohë të ndryshme socio-ekonomike dhe politike në vend dhe në rajon dhe sjell një valë të tretë hevuine e cila përcillet me formimin e shteteve të reja dhe humbjen e besimit tek institucionet dhe politikës bërësit aktual, thekson recenzuesi profesor doktor Yunus Abdullahu. Ne kemi si shqiptar, kemi shpres e cila nuk vdes. Dhe ajo shpresë është mute generata e re, e cila çdo ditë ballafaqohet me sfidat e kësaj kohe dhe ja le të vazhdojnë në këtë mënyrë edhe Gjemajli, edhe Fistiku, edhe gjithë qerët të na befasojnë për të mirë me publikime, me punë dhe me kontribut të na i kthejnë në këtë mënyrë si që jemi munduar ne si pedagogë kontribuojmë dhe t'japim, vendosim një bazament të mirë fillë. Unë këm pregadit këtu disa fjallë të them, po do të më lejohet që them shumë shkurt nga shkaku se kohën tuaj e vlerësoj, dhe do them se këj publikim vjen në një kohë të ndryshimeve të mëdha, sociopolitike dhe juridike, jo vetëm në vendin tonë, tash të quajtur në Maqedoninë e Veriut, por edhe në rajon dhe pak më gjërë. Duke përshëndetur të pranishmit në promovimin mes të cilës pati edhe përfaqësues nga partit politike Shoqata Qytetare dhe Intelektual Dibran, autori Gjemal Çupi theksoi se kultura politike ka një rol të padiskutueshëm në ngritjen të vetëdijes. Definicionet e kulturës politike, por më atë që është populiste, e ka thënë Erman Fuere, kur është pyetur se çka është sipas tij kultura politike, ai ka thënë: ajo që e kam vërejtur të Nelson Mandela,
është ajo që më së shumti më ka pëlqyer dhe e kuptoj kulturën politike. Dhe ajo është pas dy decenive në Burg, kur doli prej Burgu, Nelson Mandela arriti që të bën të ullet në bisedimeve me ata që i këshin burgosur. Kjo është nivelli më i lartë i kulturës politike. Pyetja hulumtuese e studimit është ndarë në tre segmente, e parë është politike, ekonomike dhe sociale. Ajo që më ka bërë përshtypje dhe që përket edhe me situatën tonë është se pse votuesit vazhdimisht zgjidhin autoritete, elitë politike, që shkelin interesat themelore të qytetarëve. Kjo në pamje të parë mund të duket individuale, por në fakt zbërthimi aty besoj se do ngjallen kurrëshin tuaj. E para, për shkak të qëndrimit të qytetarëve ndaj sistemit politik dhe për shkak të arsyes së dytë, ajo është se duke kuptuar natyrën e marrëdhënieve midis kulturës politike dhe performancës së situatës, na aftësohemi në vlerat dhe mjetet me të cilën mund të sjellim ndryshime progresive në politikë, shton mëtej autori në libër. Dje manastirin të fshatit Rajqic e vizatuan në antaret e shoqatës së lidhjes së bletarëve të vendit tonë. Sipas njerëzve të parë të lidhjes, vizita në manastirin është për ndërta aspektit fetar në të cilën jepet edhe përkrahje për një sezon më të begat të mjaltit. Përfaqësuesit më të lartë të kësaj lidhje theksuan se viteve të fundit, për shkak të ndotjeve ka një ulje të prodhimtarisë të mjaltit. Ata thanë se në disa vende edhe mëtej, ajri dhe toka janë të pasër duke shfrytëzuar këtë situar për një prodhimtari më të lartë të mjaltit. Ruse Minoski, përfaqësues i bletarëve të komunës së Dibrës, i pranishëm në këtë aktivitet, tha se rajoni i Dibrës vazhdon të ketë kushte të mira për bletari, por edhe që numri i prodhuesve të mjaltit organik vazhdon të jetë i ulët. Në fund të aktivitetit u realizuan edhe aktivitete fetare ortodokse për një prodhimtari më të lartë të mjaltit. Në kuadër të aktiviteteve përgatitore, futbolistët e klubit të Korabit luajtën ndeshje miqësore të 5-të me radhë para startit pranverorë. Korabi ishte mysafir në qytetin e Shkupit dhe në takim me ekipin e futbolistëve të Skopjes, ku luajtën mbaraz me rezultat 1-1. Golashënuesi i Korabit ishte Fatmir Arifi. Në 5 ndeshjet Korabi arriti 4 fitore dhe ndeshje 1 mbaraz. Sipas udhëheqësisë së Korabit, ekipi është rëndësisht i përgatitur për startin e sezonit pranverorë në ligën e dytë perëndim. Para fillimit të sezonit pranveror, Korabi në Dibër mundi Karaormani me rezultat 2-0, në Okhër mundi ekipi në Okhri 1-0, në Dibër Korabi gjithashtu mundi Renova me rezultat 1-0 dhe në stadiumin e qytetit Korabi mundi Veleshën 3-0. Ekipi Korabi tani edhe u dhëheq traneri i ri Bobi Stojkovski, ndërsa në ekip ka shumë përforcime me së cilëve janë edhe Beqiri, Aliu, Fetahi, Arifi, Abdullahu e të tjerë. Këto ishin më të reja që kanë ndodhur në rajonin tonë, lajme do t'i vazhdojmë me aktualitetet që kanë të bëjnë me vendin tonë. Rreth 64.000 shtetas të Maqedonisë së Veriut jetojnë në Itali, prej të cilëve 12.000 në Veneto dhe mbi 4.000 në Lombardia, dy rajonet italiane ku 11 vendbanime janë izoluar për shkak të koronavirusit. Në Itali deri tani janë raportuar mbi 90 pacientë infektuar nga kjo epidemi, ndërsa janë raportuar 3 pacientë që kanë ndëruar jetë. Numri më i madh i këtyre janë të pushimoren e skimit, aty ku ka numër të konsiderueshëm të pushuesve, po ashtu edhe autoritetet në Venecia kanë vendosur që të anulojnë karnevalin e jokur për shkak të frikës nga kjo epidemi. Masat të njëta janë ndërmarrë edhe në Milano, ku është anuluar një revi i modë, por përkundër kësaj në botë, kjo sëmundje po merr për masa shqetësuese, sidomos në Kinë ku janë regjistruar 76.000 raste. Por një lajm i mirë është se nga muaji prill do të fillojë testimi i vaksinës kundër kësaj sëmundje për hapëse.
është koha për të marrë vendim për fillimin e negociatave të pranishme me Maqedoninë e Veriut. Metodologjia e rrethi është thonë dhe e bën procesi më transparent, jo më kompleks. Qytetarët e kandidatëve, si dhe qytetarët e bashkimit e Europian, duhet të ndjenë të përfitimin e zgjerimit më shpet dhe më sakt, dhe u mendoj si metodologjia e re ka rritu të bëj këtë thapër AIM në Darjan Qaloshi, u dhe heqës i grupit politik të rimëkëmbjes Europiane në Parlamentin Europian. Grupi i rëndërtimit të Europës ishte në parojë të të menduarit për rishikimin e metodologjisë se negociatave të pranishëm në bashkimin e Europian. Qëllimi ishte të fituajt një qasje me politika, ne donin që negociatat të ndërpriten të ishim thjesht një përjashtim të legislaturës e bashkimit e Europian. Bisedime duhet të jenë të hapura për qytetarë dhe shoqërinë civile, për më tepër qytetarët e vendeve kandidate si dhe qytetarët e bashkimit e Europian duhet të ndjejnë përfitimin e zgjerimit më shpejt dhe më konkretisht. Dhe unë mendoj se metodologjia e ka arritur ta bëj këtë dhe thjeshtëson dhe e bën procesin më transparent, jo më kompleks, tha Qolosh. A i tha se përparësinë e kësaj metodologjie është që vendet kandidate për bashkimin e Europian dhe të kenë mundësi që të kenë qasje në fushatë politike të bashkimit e Europian edhe para se të antarsohen zyrtarisht të bashkimin e Europian. Ka shkuar në 4 numri viktimave nga shpërtimi i pëmbullës në gazit të fshatit Ramalit të Kumanovës. Në repartin e neurokirurgjisë, ka ndëruar jet edhe 58 vjeçari cili ndodhej në gjendje të rëndë pas shpërtimit. Për jetën po luftojnë edhe 2 gratë të moshës nga 30-50 vjeç dhe një i moshuar, ndërsa 3 të lënduarit të tjerë përfshirë edhe një grua shtazëne dhe një fëmijë janë në gjendje të qëndrueshme. Të lënduarit janë të shtruar në urgjencën e kirurgjisë në Shkup dhe në spitalin e qytetit Sh. Naumi Ohrit. Në tragjedinë e rëndë të ndodhur në Ramalin nga shpërthimi bëmbullës së gazit në shtëpinë e familjes Alimi, humbën jetë 3 fëmijë të moshës 8-11 vjeç. Familjarët e të lënduarve në gjendje shoku thanë se tragjedia ndodhi ndërsa isha duke u përgatitur mëngjes banorë, ndërkohë shprehen të tmerruar duke theksuar se fshati i tyre nuk banmet një tragjedi të këtillë. Shikues të respektuar, kjo ishte tëra që kishim përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen, ju uroj shikim të këndshëm bashkë, miru pafshim.